Gjimale Bria ka qenë një pleqnari njëri i Idrisë atje, edhe e pas ka pas një shok, një bek aty të mushtrisë. Shkon një natë aty me Muhabet me te, a i nëse i banë Muhabet, a i kënakëgjia, begu, edhe mas i hangën të bukë, të krejtë, a i vajza e begu të punin një tipsi me rëshë, pëllatë. Po një kële vesh të u dalën këta maj matha aty pritonve, tha përja bënë thaja turqisht aja qika e begu, tha, babi, tha, me rëha që të kële veshën e matha se po ta mërë këj katonari. A i drevishë, këj në vërtet, Gjimale Bria, se ka ditë turqishtin, po njeri me që me ka morë mene që po i thetë për kële vesh, tha, zgatë e dërë, kapë kële veshën e të matë modin, tha, përja bënë e begu, tha, Gjamajloga, tha, a din, tha, turqishtena? Tha, jo, tha, beg, tha, veç, sa për kalabesh trushtë, tha, e mardhersh.